Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nëse një prind, nana qoftë ose baba, do në tjetë mësuesi i parë i fëmijës vetë, le të fillon ai t'ia mëson atij shkronjat, numrat. Para kësaj, le të jetë ai i pari i cili çdo mbrëmje, kur shtrihet në shtrat për të fletë, le t'ia mëson surat e shkurtra të Kuranit. Duke filluar që nga surën Al-Ikhlas, Kul huwallahu ahad, surën Al-Falaq, Kul a'udhu bi rabbil falaq, surën An-Nas, Kul a'udhu bi rabbin nas, surën Al-Fatiha, Alhamdulillahi rabbil alamin, Ayatul Kursin, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Le t'ia këndon këto sure kur e vendos në shtrat për të fletë çdo mbrëmje, ditë pas dite, javë, muaj edhe vite, dhe shohësh pas një kohe, ai fëmijë këto sure kryesore që i duan gjatë gjithë jetës i ka mësuar përmendsh. Kjo është njëra anë. Ana tjetër, ti je mësuesi i parë i fëmijës tanë, të gjitha sukseset e jetës të kthehen edhe ty. E treta është që çdo që ka me i këndu këto sure në namazet e tija, apo në jetën e përgjithshme, shpërblimi për to ka më ardhur edhe te ti. Andaj një prind musliman i mençur është ai i cili nuk lejon që surat e para të Kuranit, ato që më shpesh i përdor njeriu, t'ia mëson mësuesin me ktep, mësuesin në kursin e Kuranit. Ti si prind, mësoja fëmijës tënd Fatihan, Ayatul Kursin, Ikhlasin, Felekun dhe Nasin, dhe gjithë gjërat e rëndësishme mbi fenë, si merret abdes, si falet namazi. Nëse don që t'jesh ti participues, pjesëmarrës në shpërblimin e krejt këtyre angazhimeve dhe adhurimeve që ka me i bo fëmija jotë. Edhe njëjtë vlen me shkrimin dhe leximin, shkronjat edhe numrat. Edhe aty bëhu ti i pari që ka më mësu, që krejt ato gjërat e dobishme që ka me i mësu, që ka me i lezu, dhe tjerëve ka me i përcjell, të bëhesh ti hisedar pjesëmarrës në shpërblimin e atyre veprave të mëdha që ai ka me i bën jetën e vet. Kjo është për të qenë pjesëmarrës aktiv, megjithëse vetë prindi dhe kujdesi i tij për fëmijën e vet e bën pjesëmarrës të gjitha veprat e mira që i bën ai në jetën e tij. Po kështu bëhesh pjesëmarrës konkret në adhurime konkrete të cilat vazhdimisht i përdor njeriu në jetën e tij. Allahu na boft edukator të fëmijëve tonë, Allahu i dhëzoft fëmijët tonë.